Po, Denisi, me një hëngëtar shumë dashur për krejt publikun, ma shumë për femnat. Si dihet? Po, shumë e pëlqyme kjo kënga e fundit, një hit definitivisht i kësaj vere, e që do tjetë edhe po vazhdojnë me që nduket veç ka njësë mbramjet e ti në fillim të muajt në përvendet të ndryshme qoftë Kosovë edhe jashtë Kosovës. Na jena një hëmë. Nuk e ka pashë të talada, po. Se dhe tashë se më nësë zonën e ti. E shtim ato kur të është në studio, pëse jo. I tashë dhe para se me njësë emisionin së është ullë që atë e tashë të do kështë gjinatë, që është të prit. Albana, më në marë pak më zbulu më safire. Më zlengët, jo, jo. Ja, pelojmë, hajde. Hello! Shumë tërë këna për ndryshim atje. Okej, ne kemi përgatit një kolaj, një përmbledhja të disa prej këngëve të Ardian Bujupit, mësafirit ton të parë për sonte. Një disa prej këngë të ti të viteve të fundit që i ka realizu. Dhe të kemi pas këti kolajë këtu në studio bashkë me neve. Ndjekim. Ndjekim. Doch ich such nach dem Grund, dich zu suchen und zu finden, dich zu fragen, ob's dir gut geht in deinen Augen. Ei, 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 du weißt, es kommt alles zurück. Nein, ich guck nicht zurück, nein, ei, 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 ei. Guck, wo wir jetzt sind, wo wir jetzt sind. Ab und Abo, Abo, Abo. Sexy, I would wife that. Sieh nah meine Hand und griff nach den Stern. Alle sagten nein, denn aus mir wird nichts werden. Wir sind geflogen. Heute bin ich oben. Rise to the top, rise, rise to the top. Ain't nobody gon' stop. Gonna shine at the top. Këtë kolash të Ardian Bujupit, cilin e kom këto ofër, ta është Ardian, mirë së da i rrë. Ta është ma official se pjesa atje. Mirë së i rrë, edhe në Kosovë edhe në Stenigrat, se të verës zakonisht i ma aktiv kënej. Po. Qysh po kalëm fillimisht, në zatë e di që e kena në këto momente, se prej shqyët po na e në zidi në rrëna. Mase keni po më rrëna, se zakonisht i keni jashtë, për jashtë, masim është kua keqe. Kur po bjen Shqip, për shfrytëzojmë studio më rana. Ani, pëse e bukur është? Mirë, atmosfera është e njëjtë dhe publikën e kemi njëjtë si qdo natë, për të hanë dhe i prandë. Kështu që kërë mundësime nga bu pytje dhe për Ardianin. Me dhe s'popresim nga i pytje sa ma nga cmuse për Ardianin. Se një jarë e kemë, ta një ikë e ki koncertë ndryshme. Vështë doja njëna, po. Je duke shjuar akoma suksesin e këngës të fundit. Na jena një.
Definitivisht. Sa e ka bërë 9 milion Çinë ne jose ku kontrollum dogë. Se që 9 milion u dogë doni kompasat se më sigurt. Veç se shohim atë emisionin dhe ai konfirmoi. Okej. Okay, okay. Ka shku gjithçka mirë, mirë ka shku. Ka një projekt bagë që ka vlerë. Ja ka vlerë se është një projekt për verë dhe komercial. Kështu që video koni mirë, dallulli ka bërë punën e mirë, edhe videoklipin Excelat e kanë bërë mirë, kështu që tana të senet janë për shtatë që që kina pas qef na, edhe vetë jena knatë që tu e gjiru, kështë që edhe tu e gjizu në fakt, që kina investu dhe shumë ku normal në studio, edhe kështu që i ka dolë me sukses, edhe tash... Qa ka pas ndryshe dhe qka që aje, të kjo klip, nashta e ki pas një verzion tjetër, ta tardian për jubit e kina po, pak ma... Se di, nashta. Pak ma lovely. Pak ma lovely, pak ma... Tash, koha ndryshojnë, tash nashta, kom shti edhe naj tekst që jo konë edhe qështo, edhe që, adin, që e kom përjetu edhe vetë. Po të me fanë që e ke përjetu të shka... Po i kom shti edhe ndjenja me tekst shkruusin që e ka bo, që tekst bashkë. Edhe besoj që... Dhe më për ju për shfaqë me ndjenja. Jo, amon, po më ka pëlqy, do më thonë edhe teksti, edhe tema më ka pëlqy shumë. Ki kapë në diska që nuk e ke kapë në kongë tjera? Paka shumë jo, jo njëjtën, jo. Mirë, te kolazhe e pomë edhe një kongë 2005, nëse s'ga bëj, unë e gjermanishtën nuk e di, po këmë qëllu njerë makinë me dikën që e dinë gjermanishtën edhe folë për një histori që është tjirë dikush pasi që e bëj famshëm. Po. Shashtu dhe shka, dhe më thonë, dikush që nuk t'ka full ma heret. Nuk, nejse, është fjalla për një femen. Edhe atë bëtë fjallë për një femen. Po, bëtë fjallë për një femen në koha, dhe më thonë, 2015 në këmë qitë kongën, po, para 10 vite. 2005. 2005. Që që konë gjendja jeme 2005. Shumë thjeshtë. A ka të bëj edhe me një historitë vërtet kja, apo? Po. E këm qitë në albumin, dhe më thonë gjermanisht, për shkak të albumit që e këm qitë në trek në Zvicër, në Austri edhe në Gjermani. Edhe masi ka dojnë albumi në qëtu tre i vena, mi këm qitë, dhe më thonë, edhe dhe kongë gjermanisht. Edhe këm posë, dhe më thonë, shansën me tregu do senën, do gjera, do historia. Së kam për cilë gjatë asoj kohës tranzicionit prej... Për njërët që nuk e mjerë shumë e muzikën dhe pse ke dosht, dhe i te fama. Qashtë. E fitove punë shumë famë një në krejt. Kusht dhe ati në telefon? Kusht u ka nëjë zonit që të ka ati në telefon të klipi? O, koni shoqe. A, okej, dhe më thonë. Ja, nuk, koni shoqe në studio që punojnë me tatë. Okej, shumë mirë. Ardian, jetë të punu diçka tjetër, masi vera është? Me nëjë projekt tjetër, mas e veç vera është? Po, vazhdimisht im të punu me projekte tjera, ndryshme. Tash, plani është me dollë një kongë anglisht. Anglisht? Po. Okej. Internacional, me disa kongëtarë, ndryshme. Po, jo që e kini atë më zbulu t'i shka, se normalisht ju i keni projektet shumë... Muj me të thonë një emën Mahambi, Bigali, janë edhe dy emna që halos janë zbulu, kështu që bëhet një big project. Për talet, shpejt për talet. Po janë edhe dy emna që nuk janë zbulu. Okej, janë edhe dy emna. Për talet, shpejt një zbulu dhe dy emna djenë. Mirë, dhe me thonë, jetë të mënu, po suksesin ndërkohë, kongës në jena një është tuk e vazhduhe dhe koncertet. Koncertet janë ato që mas shumë të verës në obligojnë edhe përshë. Dikush po vjen me na fresku pja zoj pjesës atje, kolegja ju mbleron, a bleron. Hajde, hajde bleron, hajde. Hajde bleron, hajde. Se pa ty, se di. Unë kush ma vjen ta shpjen, mëse të një prunaj. Unë ta bi pjen ty. Unë ta bi pjen ty. Se di që parëm, si për është janë të mira, keni prej diska pozijet. Për mu fresku, a ju pengova? Jo. O, lodhe, që shi? Që u bënë, që ku atre? Që? Mirë se kjo arë, si e kumë prej vitit kalium. Kulina po në fundit i nga po para... Tiras, për ti para emisione... Ako bo reklamën për na i nga një omë duke që ty. Po... Vera në kalume, që është do t'pi bjen? Para se me dojlë konga. Po, para se me dojlë konga.
bashkë pas më ndosh kam. Po. E dalulli sot kish bën 20 vite karriera, po? Çto lexova? Çto dit po, çto dit po. S'na ka thirrje. Është një prej bashkëpunëtorëve në Vukët më të mirë të tot. Po. Po ju shkon mirë. Producent i shkëlqyshëm edhe, kështu që punoj me to bashkë. Është që 20 vjetë në trek, që ta është, mm-hmm. Thonë, për 1926-ës deri me 2016-ën në banë muzika i. 1926-ës? Po. Pas ka lindera taj. 1996-ës, që pa shumë? 26-ës. Rizuar. Po të përçan që ajo që e ki? Unë e së di, si e këmë provu e lorë. Rizuar. Që diska... jam janë karantë gota shumë femnore. Ardhjana, e prite që të sukses të jetë të madhë të na jena një? Së po di që me thonë, na gjithë po mënohëm për të mirë edhe për me pas sukses që ma shumë, edhe unë e gëzona nëse ka një kongë një projekt sukses. Isha gëzu edhe për tjertë. Për mu, gjdo kongë e jemi a ka sukses, e këmë bo një projekt edhe na punojmë shumë për një kongë ose për një album, edhe normal që krejt ekipa ta një gëzohet nëse ka sukses edhe kemë punë edhe vazhdo në puna, që shto. Okej. A të pëlqej, konga? Shumë. E thash edhe para se me njës emision e një prej kongëve ma të mira. Edhe që shumë shpesh e ngojmë në në zyra kërë jemi t'ju punu. E kemë në arzu, s'puna prame në YouTube. Asë mund hishë më shumë, s'puna në qatë gojë. Dhe, mazë bënë. Ashtë të vërtet ka shumë pytje. Do një të apopytë, ashtë të vërtet që ka frikë shumë Ardionit pe gjarnit. Pe gjarnit? Po. Ja, më qartë. Kur s'ka frikë për gjarë në ndo mërë? Jesë, nuk është problem. A? Jetë, a? Po, a ki frikë, normal që kam frikë për gjarë në ndo mërë? Edhe për gjanit kam frikë. Kur shjo? Për klyshit kam frikë, mërë. Mirë, po shkrujmë vazhdimisht dhe ka njëra shumë probleme me qëllë këtë pyjtje ta, për ki problem të? Shumë. Se ta më ne prejkë një në nëshku të janë. Oke, po më pëlqenë shruvesh sëtë. Kush... Kuj t'i pëlqenë pashtë zotën? Blertës. Blertës. Fanderit. Këtë për... Këtë bërë një qësore të shpia të zbio. Së dita që ka më bërë. Këtë bërë një veshe me ju të dytë me këtu majita. Dhe gota, mu hitë po më pëlqenë. Pëlqenë. Pëse për kipë? Pëlqenë, po unë e stis. Po pëlqenë që shtu me... Ta shkrejt po veshën Shumë mirë përdo. Ju po të një ma mirë, ju të hujt. E keni modë në të përmë. Ashtë i hujt që kërë. Në vlaun e kaj ashtë, ja vjen të isha të akma erët. Êshtë vërtet, sponsor general, vlaun në Gjermani. Ardhjan, në klip, jënë do qika shumë bukra në Najena Njo. Po që nuk është i raport që i shohem, Mimoza është një ftyre njoftëm për Kosovën edhe për Shqipnin. Qysh erë dheri të kontakti që ajo me qenë pjese e klipit tëndë? Ose a ki po atë shqesnin dështë ta ma herat? Duket e këzoni? E këzoni? Kryt fajt e këzoni pjallen. Duket e këzoni e ka po punën, veç unë e disë që Mimoza në ka një mu edhe shumë në klip. Zdi, është qasi tipi, apo kuptan, involvohet shumë shpejt edhe nga kanë një muë edhe me grime, me gjithë shka. Mirë, ka dole dhe e shumë lezat shumë shumë shtatë e klipe, tepër. Shumë, po dhe ato qika tjere janë kanë shumë bukë. Po, dhe që për Mimoze në kumpa që kanë komentu edhe shumë tjerë, edhe e shumë mirë. Ajo kanë dikun tjetër më herë, ndonë. Në klip tjetër? Ja, me një emision që Big Brother. Po, ka qenë Big Brother. Edhe ti e kam për qatë dhe në Big Brother? Kejtën avon ka për. A i një kam njëtën? Jo, njëtën sezon. Jo, si mi ka njëtën sezon. A jo kam shumë atë. Unë nuk e di se mojmë, anëve që di që ka qenë. Po, kemi qenë. Okej, po thëtë, a ki shëshni me kejtë e stradën? Paka shumë po. Paka shumë po, me krejtë. Kështë problem s'ke pas me kërkëm për stradës kër. Okej. Mirë. Kur e ka ditë lindjen, Ardione? 27 prill. Edhe pse e dinë, po pysin. 27 prill. Për pas kësaj vere që ki mramje edhe koncerte ju veç në Kosovë për dhe në vendet tjera, për mduke të ka shku vera edhe në përdas, ma shumë. Ju shesha në për fotografi, vështë të ndruteshat edhe në përdas, ma. Herë në pop eshte, herë në pop eshte. Po, ja, këm pas... Egzoni, dhe më dhe Egzon Krasniqi, ka martu, u martu, edhe Shkodran Mustafi u martu, para
3-4 dite, 3 dite i bjen. E kështu që zban pa shku, tash do të shku si musafir. Në këtra dita të po si musafir i nga shku edhe i nga knoq. Ako me të bëjt që si dosme, se po ashtu Shkodrani kishë bu tradicionale, të mamë të që është duhet. Mendojnë në Ardioni me bu njëtën pa ka shumë, po. Asë kësi dosma moderne, a që shë kemi pas të nërë? Një mix të të më bëndi që me bëndë ma interesant. Më bëndë ma interesant, me miksu të zhjithë. Me miksu pak, pa ka shumë, po. Me miksu, veç edhe Shkodroni e ka po shumë mirë, edhe shumë tradicionale, më pëlqej. Më pëlqej, po. Okej, tregona pak që shpo të shkojnë jeta në Gjermani. Me qka i angazhun për pës muzikës, sa e të punu diçka tjetër, ose ako në një kontakt tri vetë pas viti, ose gjdo muj që e kryon? Ja, veç në studio e. Veç në studio të punu në album, qaja mas shumë të është të marko, të mënu me punu në album, plus me qitë kong si single, si klipa. Po vazhdimisht të punu në album, dhe me thonë me kryna e dojherë albumin e tretë, me qitë në track. Anina. A, ke punu në bank? Bank? Me bank këm punu. Me bank? Po, me një bank këm punu. Më thonë bashkë këna punu, vëq ajo është... Ajo është investim. Okej. Akcin, stocks. Stocks market ajo është. Ajo është tjetër gjë. Në asë dina në të kërë. Në asë dim këto. Okej. Qatë pyte tjera ka operar? Unë e ka malo, apo po të më dhe shikus dhe mjë lunë rrëndë? Po të tamën puna. Surpriza ma e modhe që ta kam bo. Garante kina e surprizë ta kam bo. Prezident për atë... 4 dite ma ka bo një... Fonse një prezident një farë fotografi e modhe. Po? Me ftyrën teme. Me fotografiat dvoglat të ftyres. A, oke, me fotografiat shumë të atua. Po, shumë nice. Oke, e ke marrë, ke pranu dhurate. E ke marrë me vete, e kam të shpia, të gjyshja. Bukur. Shpe gjyshës. Shpe gjyshja ku i kena sot drut. Bravo, bravo, bravo. Alo, e ke marrë të kapuzin të në, e ke arru të... Po, sot me taksi, po, e ka arru të shpia. E ke marrë. A, pe të ke arru, a në s'ka rrële. A, ke pruna një tjetër? Jo. Oke, të vazhdo bleron se... Po thot, a është ta ushtrëm t'i nësë halon? Jo, nëgallon. Jo, si në të ushtrëm. Dhe dimrit. A ki planifiku diqka për pushimet verës dhe ku me ndonë me i kalu? Kom pas plan, po su realizu halon, s'kom gjithë ko. Unë e besoj mas qitë kohës, dhe më thonë Kosovë, me shku pak në Mallorca. Janë atje shumë Gjerman ka dhe ka koncerte, ka angazhime atje. E tani me bo një pushim, dikon. Kom një që është Cyprus, Cypern, që është mirë? Cypro. Po, Cypro. Shumë mirë është, dhe më zna. Këthesëm po është. Sa tje? Sorry, më so këthi. 3-4 më dhe tja. Po, po. Po? Greqia është mirë, zdi, dikon dhëtë më shkus. Anë Amerika, dikon. Do të me bo përshim se... Nëse fiton Donald Trumpi në Amerikë, do të... Nas ba më më shku, si musliman ma. Ja, nas mu. Tëj problem. Ardian, ne dim që edhe në kibu shumë krenuar, si do mës në garën në Gjermani, ku edhe more pjesë para disa viteve, edhe ku arrite shumë sukses. Po të regom tash pas këtyre viteve, qëfar raporte ka Ardiani qoft me pjestarët e garës ku ke qenë ma herot ose me kolegët me cilët je kona të ose thjesht me media gjermane që kam pas një respekt dhe të kam përkra shumë. Me media gjermane kam pun të mirë, nëse kona e se në tre mi qesin, du më thonë për album, për shemë kërë kom qitë albumin në treg, më kanë një mu shumë me bo reklam. Nëjso, u kone edhe Universal që e ka mundësu me bo reklam shumë. Amo më një mojnë shumë për muzikë. Për thashtë e theme ma pak atje. A banë bilim e ditë kur me fëtë? Ta bojmë një bashkë. Jemë të bojmë. Të full me gupsë, me gujë shtremë të burë të bojmë. Jemë të bojmë në steni gratë. Po, unë se desha që shme nalë, s'po bënë. Ja pas një prishë. Më falni për dekonstruzirinë. Së stani, së stani. Ama ka, dhe më thonë, shpesht më vinë pytjet e intervistës.
Kështu dhe kam pyetje. A ka në reagim për anës të në pëse për shambull së për bon kong në gjuhën gjermane? Këm bo kong në gjuhën gjermane? Kështu për shambull një album komplet, me qenë se ti jo, një patë me njëse atë. Një album komplet ata e din që nuk e baj une vetëm anglisht, ose vetëm gjermanisht, ose vetëm shqip. Edhe që unë ka që ditë mu është që gjerman të nguin kong në najna njo. Qka kur njëtë që kisha ditë, du më thonë që se kisha prit. Me këshu statistike në YouTube-it, ka shumë gjerman që i ka ngua, po kuptonë. Se gjua është akceptu, se gjua muzikës, mas eres për shambull që i ka babum. U kryta shmo, dhe më thonë, Shqip është e lezeqme me ngu, pa. Si gju, edhe për shkon. Më thonë që apë kesh. Më ndodhe diçka gjatë pjesë. Që të s'ke pjesë. Më që kibre. Jo, më ndodhe diçka gjatë pjesë, adhe në këto farat e limoni. E sot më ndodhe në sanë të tërë zakon shme. Ju kisha lanë veç vetë pak. Qysh duhet? Jo, lave. Adhe më zëmë konsiderani që jemë këto esh. Ajo, okej. Okay. Nëse kona e pyte. Okej. Okay. Jo, pësë, fa në djerët shumë. Gjate ishte në rrashe këtë grupë e gëtësirë. Jo, këtë të tregu që e din edhe që nuk ime bu kong, ose album komplet veç në gjuhën gjermane ose anglisë. Po, që ashtu. Edhe e ka ngu në ajna njo, edhe um ka që dit, edhe um ka gëzu, edhe gjermant e din tekstin, e din kongën, kom pas para 2 jove një koncert në Bremen, para 3 jove e ka ndi gjermant tekstin e në ajna njo. Së të më thonë, nuk janë foncat e me, dhe më thonë që thonë pëse jetu kënu Shqip, për shama, ose pëse anglisht, ose pëse gjermanisht, se one... Se kam të problem, se në qëfar dhe zhëndre, qëfar dhe... Kështë të fuqë të ashtë? Nuk jam të fuqë të ashtë këto jetë. Arroba, falë. Falë nëse arroba. Jo, falë, falë, e gjermanisht ma si këmë bo dhe kam, se kam problem. Okej. Në Prishtinë, e di që po gjenë kohë edhe për jetë natës, për medal. Po, bile nëse nuk e pranon i kemi do gjirime, shtu që ma mirë të regote. Par brom duke t'ki dojnë në shihëra. Par brom? Të pëlqen jetë e natës në Prishtinë, po më duke. Po në këtu banaj, që më bëne këtu? Da në ditën e natën ma jo, në ditën ma shumë dalë, po. Po edhe natën në njëherë. Edhe natën në duatë? Po. Se ti, po. Tash, a menej të shpia të nditën, su di. Ja, ta ma më puna, në djali rritu është me dojnë. Në shefu, në veç 2 java, 3 java jam këtu në vjetë, pëse mos me pa pak qytetin të jam shtetin të jam. Ka pas shumë kongë gjatë kësaj viret, këngëtarëve, kolegëve të tu. Po. Edhe shumë njerëz, ose shumë këngëtarë, normal që se cili ka qef me pas hit kongën e vetë, ose shumë dëgjushme, shumë pranushme për njerëzve. Po. Në të kalon ty për shtypjen dhjo një për kongëve shqip që ka dalë gjatë kësaj viret. Që e kinë dëgju, për shambullu të tanë, ose e kinë telefon, ose... Së po di që me thonë, ka shumë kongë mira që tash, që po shumë të nëndë. Janë shumë hite, ka shumë hite. Në një që të pëllqy, a ko? Që më ka pëllqy shumë... Jo, diçka, tash jashtë zakonisht me thonë, e këmë u 10 herë, adin. Ama, janë shumë që më pëllqenjë, kështu, ka. Janë 10-20 hite që janë super hite. Për shambull? E jera i strejtit, ma se vishë. Pa, jo është... Pa, jo nuk është gjatë verës. Pa, ne ishe. Për... Pungua të hajtë në verës. Muziki, që i ka qitë me... Me... Tony Montana. Okej. Shemë, dhe dhaja nguet shumë. Pëlqen. Alban Skendera për më pëlqen që të kam që i ka bon që tash. E shumë të tjera, më të shtu që i përmenda. Hitët që janë verore, edhe unë ingoj ato. Qka po pyse, në zëmande i po thonë që po na i ledzoni komendet. Po i interesojnë, a është ndide, a është single, a që është... Single. Me këne kam po para... Shikus dashur, këta jam shok, shtu që e din ma mirë për njënit tjetërë. Se reagimi vizore të kej që detë, shumë. Une nuk e di, une shonë janë vjetë, kur vjenë në emision që shtotë. Jo, nuk ti kur që, une se një, une sot e këm po ajera... Ok, next, pytja tjetër. Mirë, po thotë, është një pytja tjetër, po pysin sa vjetë i ka bo, Ardiane, tash. 86. 86, s'ka bo shumë. 86 i ka, e fëtëk më këmë këmë zë barët. 25 i këmë. 25. Prill.
27 april. Ma shumë pe komplimentojnë. Edhe këtë femra përshkruajnë. Ani mirë është me komplimentu. A ka në një reagim ose në kërkesë të detshme që ta bojnë për koncerte, ose në atë momentin kur vinë me bu fotografi me ty, ose gjatë performancës tonë dhe kur jetë të knu, të afrohet dikosh të diçka? Ma shumë po lipi me përshëndet, shoqen që s'ka mujtë me mërinë koncert, që shto. Shoqen që e kam për shamëll, janë Gjermani, ja shoqen e kam në tjetër qytetë, s'pë mundet me mërinë, ja është shumë e re, ja është e vjetër. Kështu që të bojnë video me përshëndet. Haj, ardhja mu ju përshëndet, së ndirit, baj. Naj, ka momente, vaj momente. Të zeqme. Mirë. Dëruan? Disa. A përmarëm për dojnëm së të si, pëlqen jetë anë atë? Unë e sotë për o të qenë. Sonte, jo, tregona veç edhe, tregona pak ku kime qenë këtu natë. E di që këtë në Prishtinë ishe jo avena arshme. Që ku kam shtu në diku një kam. Dë gjoha që edhe në qënë kime ikë qëtë... Qëtash kam ikë? Kur? Qëtash po me një? Ja, së pëdallëm. Ha? Së pëdallëm. Jo, unë e veç jam të menu për shkak shqiot, së pëdi jam amonis qëtash. Nesër sante, nesër në qëllë o legro, mas nesër Beer Fest Prishtina. A, po, Beer Fest e fidar në zëtar është mas nesër, me të sështë Po, po, unë jam shtu, në? Jo, në 29. Tëne, me dytën Zonë, 20 Years Dalul, me tretën Hangover, Gjakov, me të katërtën Prizren Gold Pool, me të pestën Diamonds Ferizaj, me gjashtën Stop Gjilan, me të shtatën Vushtre Morena, dhe qëtu. Këtë në qytetë? Qështë po vreja që kretja bënë e këzoni, asë pas ka majtë me. Smerë është personalisht e këzoni për këtë këzoni. Dhe këzoni, ba. Apo vini na jo? Po, po, ku për në athirë? Që, me njerë punisë... Po, Beer Fest në Prishtinë ju kështë athirë, ma në jetë në masinë i këto. Jena ma ofër, që vim edhe në Beer Fest. Zonë me dytin, më në marë. Jeni të thirtë edhe ti. Falemi në dire. Gjeron, asë mune dhe që... Unë e smej se nuk dalë në ata, nuk më lojnë. Nuk i belqen një dhe në. Okej, nuk të pëlqen, nuk të pëlqen, nuk të pëlqen, nuk të Ardian, faleminderit shumë që ke sonte dhe që e di që keme uftu, tregoj edhe visore. Rrugë të mbarë, më sungot ne. Faleminderit për thirrje, çdo herë kënaqësi. Veç, a keni mirë ka Shkodra? Po, dhe ka shkup. Naj, oke. Faleminderit shumë. Për të tjë, naj, kësh me aeroplanka në shkup. Po, e përmbyllim me naj e nanja. Okej.